Gjukatësja e apelit të Korçës, Mimoza Margjeka, e akuzuar nga SPAK për korrupsion, do të jetohet në gjendje të lirë. Ky ishte vendimi i gjukatës posaçme, e cila la në arresht shtëpi e Margjekën. Sapo ajo mbërriti në gjukatë, lëshoi një lumë akuzash ndaj policisë. Kanan kanë marrë prej 1 minut, 4, jo, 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 një policë femër se kishtë dhe më qëtë për trup, më qëtë për trup, policisë, së vjetë turpë. Salute mund të vazhdojshë. Jo, po është një femër që së më shëqërë mua, një urë dhe gjukatë dhe kanë marrë dora, zi se kanë harruar. Harrojnë gjyqtarin që e bën zhele 2 ditë, këtë pas një gjë. Është budallek, është antidigjore, si mund të thonë. Na dështasin kokën, më rrëcimi për plasë me makinat. Para tokave të zeza, gjukatësja shprehur se i duhet të përkujdese për fëmijën e mitur dhe se nuk kishte lidhje me personat që sipas SPAK kishin ofruar parat. Pala akuzuese është shprehur se shuma prej 6.000 eurosh i është ofruar Margjekës, e cila në apelin e Korçës do t'i ndryshonte një të arrestuari me klandestin në Pogradec, masën e sigurisë nga arrest në Burg në garanci pasurore. Në mbarim të seancës gjyqësore, avokatët e Margjekës dhe të akuzuarve të tjerë u shprehen se vendimi është marrë jashtë dyerve të kësaj gjykate. Sigurisht që seanca zgjati shumë, pati rrethana të reja, sigurisht ky vendim është marrë jashtë kësaj gjykate. Ky është një proces i akuzohet një gjyqtare për marrjen shumë e parash, e cila nuk është sekuestruar dhe nuk dihet nga kush është dhënë dhe nga kush është marrë. Dhe kjo është deklaruar nga pjesëmarrësit në proces. Nga ana tjetër, gjykata speciale la në Burg Arben Carën, bashkëshortin e Margjekës, shef departamenti në Universitetin e Durrësit, i akuzuar si sekseri që do merrte rrushfetin për 6.000 eurosh. Një tjetër ndërmjetës për dhënien e parave sipas SPAK, avokati Skënder Demiraj, u la në masën e arrest shtëpie për shkak të moshës dhe kushteve shëndetësore. Ndërkaq, dy të akuzuarit e tjerë të kësaj çështje, që kishin rolin e ndërmjetësve, u la në arrest me Burg.